shpërthen ishtë konkurenti i Big Brother VIP. Ku shkojnë bështetja për Donaldin dhe Borën? Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Qëndrimi i tij nuk ka qenë i gjatë në Big Brother VIP, por ai pikasi nga jashtë me komentet, argumentat dhe qëndrimet e tij që shpesh herë kanë ngjallur diskutime dhe debate. Fjala është për këngëtarin Ardit Çuni, që si i tillë këtë e ka bërë edhe mbrëmë në post Big Brother VIP. Arditi u shpreh shumë i revoltuar ndaj banorëve që fillimisht mbështetën dashurinë e Donaldit me Borën dhe më pas i dhanë gjithë kurajon për t'u lidhur me Beatrixën. Ai tha se i dukej pafërsi nga ana e banorëve që sipas tij ushtiren për pëlqimin e lidhjes së aktorit të humorit me Beatrix. Unë me thënë të drejtë nuk kuptoj pafytyrësinë tuaj në këtë rast, që kur ka qenë Bora aty brenda, keni qenë ata që keni shkuar Donaldit, puthe, mbaje të rriqe, mbaje lidhje e të tjerë. Dhe pastaj çuditërisht një ditë të bukur na dolët sikur pëlqen Beatrixën dhe lidhjen me Donaldin. U shpreh Arditi. Kjo video mundësua nga matrapazdi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.